Një fermer në Korçë hyri në mes të gazetarëve me qëllim për të komunikuar vështirësitë e tij me ministren e Bujqësisë Frida Krifca. Po kam 1500 kuintal molla dhe nuk kam ku t'i shes. Por ajo vetëm që nuk mori zgjidhje për hallet e tij. Por edhe përgjigjja e ministres ishte pakuptueshme. Super, akoma më mirë. Nuk jemi vetmi, kudo që shkojmë në Shqipëri, gjejmë gazetarë që janë gjysëm fermer. Në një kohë kur Europa dhe Shqipëria kanë më shumë se kur nevojë për grur për shkak të luftës në Ukrainë, Ministrja e Bujqësisë pranoi se kultivuesit vendas nuk janë ndihmuar aq sa duhet. Kemi inkurajuar pikërisht grumbulluesit e grurit që të grumbullojnë për së pari produktin vendas. Këtë vit, në përmjet programit i parë, çka nuk ka qenë parashikuar më para, pra gruri nuk mbështetesh më para në përmjet programit i parë, apo ndërtimi i pikave të grumbullimit me standarde nuk mbështetesh, në programin e ri, do të kemi një zë të posaçëm ku ngritja e pikave të grumbullimit për fermerët, qoftë në ferm. Teksa fermerët e mollëve në juglindje janë ankuar në vazhdimësi për mungesën e tregut vendas, Ministria foli për shifra të larta eksporti. Sigurisht një vit tejet sfidues 2022-shi për shkak të një morie, problematika është ndërkombëtare që kanë cënuar dhe të gjithë zinxhirin grumbullues, përpunues botëror, jo vetëm në Shqipëri. Eksportet bujqësore shqiptare këtë vit ka njohur një rritje prej gati 20%, po flasim për të dhënat të doganave. Krifca ishte në drejtorinë e teknologjive blektorale në Boboshtitë, pjesë e qendrës së transformimit teknologjik bujqësor në Korçë, për të parë nga afër funksionimin e qendrës.